Opozita do zhvilloi proteste në rradhës përpara kryeministrisë në orën 18 të pasdites të së shtunës. Kjo do të jetë protesta e tretë përpara kryeministrisë dhe e tetta në total e organizuar nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, duke shtuar edhe tobimin përpara parlamentit gjatë seancave parlamentare. Për protestën që do zhvillohet, dihet fillimi në orën 18, por jo fundi. Policia ka filluar marrjen e masave konkrete. Kamera sigurie, dron, agent civil, mbi 1500 efektiv policie, automjete të hedhjes së ujit, si dhe garda e Republikës, që do të jenë të angazhuara si plani masave për të monitoruar dhe ndërhyrë në çdo moment nëse protesta e opozitës do të bëhet e dhunshme. Para ditën e së premtes janë pastruar kamerat e sigurisë për të pasur një fokusim më të qartë për të shmangur ngjitjen e protestuesve. Shtyllët janë lyer me graso, ndërsa është vendosur mbrojtësia tek dera jashtme e kryeministrisë, por edhe rrethimi me gard metalik. Pjesë e masave të policisë pritet të jetë edhe bllokimi i qarkullimit në rrugën Ismail Qemali. Ibrahim Rrugova lidhet me bulevardin Ura e Lanës nga Ministria e Brendshme deri tek Presidenca, aty ku do të ndalohet edhe parkimi i mjeteve. Opozita kërkon largimin e qeverisë Rama, qeveri kalimtare dhe zgjedhje të parakoshme.